Me zotin Fitim Zekthi, analist, jam në studio në Tirana Live, faleminderit që jemi ne. Faleminderit juve. Ajo që ndodhi sot, një gjë e paralajmëruar që nuk do të lejonin asnjë diskutim mbi buxhetin dhe ja, kundes zjarr nga vet Sali Berisha dhe mbështetësit e tij edhe nga Gazmend Bardhi në seancën e sotme. Çfarë shihet la? Që është shumë të keqe, ishte disi e pritshme, është pa pranueshme, pa perceptueshme dhe e pa logjikshme që parlamenti të veprojnë në këtë mënyrë, si dhe mos për çështje kaq të mëdha si diskutimi i buxhetit, para aty bëhet fjalë për diskutuar si të përdoren 6 miliard euro kursime të shqiptarëve të mbledhura nga qeveria. Dhe ndërkohë parlamenti përfundon në një sjellje të tillë, është jashtëzakonisht e rëndë. Shikoni, gjithmonë opozitat janë të legjitimuara të bëjnë akte obstruktive, por aktet obstruktive duhet të kenë një kufi, duhet të kenë një limit, duhet të kenë një moral, duhet të kenë një logjik. Këto janë akte jo obstruktive, janë akte në gjykimin tim shkatërrimtare, pa kuptim, pa logjikshme, nuk i hyn punë askujt, i hyn punë vetëm pritjes së gjërave. Edhe ata që e bëjnë dëmtohen vetë në mënyrë të tmerrshme. Pastaj dëmtohen deputetët e Partisë Socialiste, por kjo nuk ka si rëndësi fare, rëndësi ka që dëmtohen ata që paguajnë 6 miliard euro që janë shqiptarët, sepse pratet e tyre miratohen për 5 minuta pa ditur askush, pa kuptuar askush asgjë dhe pa u përballur me një kritikë, me një diskutim, me një debat i duhet zgjasë, siç ka thënë herë tjera, fakt, me orë me. Në fakt duhet zgjasë 2 ditë, edhe ditën e nesërme. Pra, një debat goxha i zgjatur dhe përdorimi i akteve të tilla tregon mungesë totale pushteti. Kur thej pushteti, jo pushteti politik për të marrë vendime, për të miratuar ligje, për të miratuar vendime qeverisë apo i bën qeveria, po pushteti që ti t'jesh i besueshëm. Se njeriu kur është i besueshëm ka pushtet. Kur është i besueshëm, ajo që ai thot ka pushtet. Ajo që ai thot prodhon pasojë, ajo që ai thot prodhon efekt. Dakor, kur dukshëm Berisha dhe të tjerët e kanë humbur këto pushtet, pse vazhdojnë sërish të paralajmërojnë për shkallëzim të situatës, të bëjnë këto skena humbja e pushtetit edhe për qytetarët. Humbja e pushtetit të besueshmërisë i shtyn edhe më shumë në humbin e pushtetit të besueshmërisë, sepse nuk arrin të tërhiqen, nuk arrin të shohin, nuk arrin të bëjnë introspeksion, të kuptojnë çfarë problemi kanë ata vetë. Nuk arrin të kuptojnë që nuk janë aty ata sepse ata kanë qëllimet e tyre, po janë aty sepse njerëzit kanë qëllime të tjera, kanë varfëri, kanë mjerim, kanë nevoja të diskutohen ose për të fshehur zullume të tjera. Sikurse duhet të ishte paralelisht sot diku tjetër zoti Berisha. Kur them për të mbrojtur qëllimet e tyre dhe interesat e tyre, kanë parasysh gjithçka. Pra, është e papranueshme, është një dështim total i leadership politik. Nuk ka leadership politik në botë, në një vend të NATO-s jo, apo në një vend gjysmë demokratik, pra në vend botës dytë, se bota dikur ndaj, bota e parë, bota e dytë, bota e tretë, pra në vend të botës dytë, pra në vendin e zhvillim në një farë mënyre, që ka një lloj strukture, një lloj kuadri të caktuar demokratik, ku leadershipi të mos te kaloj veten, të mos arrij për 2 vite me radhë, të kuptoj që problemi nuk zgjidhet me këtë mënyrë, nuk zgjidhet me këmbgulje. E kemi thënë jam dukës edhe bashkë që në vitin 1974, presidenti Richard Nixon, kur po hetohej nga Kongresi Amerikan dhe nga FBI-ja, për mundësinë e përgjimit kundërshtarit, doli para komit amerikan dhe tha unë nuk të rriqim kur, kam natyrë që nuk të rriqim kur. Edhe nuk do të rriqa kur, do të luftoja deri në agonin time për drejtën time. Por do të rriqem sepse duke ndenjur, nuk drejtoj dot Amerikën, do merrem me mbrojtjen time. Edhe çfarë më bëri? Ky ka që thjesht është. Ka që thjesht, pra duhet kjo lloj fuqie, lideri këtë forcë ka. Se dje Shqipëri që ky është lider, ky është lider, ky është lider, sepse jo lider është ai që arrin të tërhiqet vetë për të tjerët. Ka që një, vetëm një gjë përkufizon liderin, cili ka fuqinë të tërhiqet vetë për tjerët. Jo të bëjt kundërtën. Ka që maron, ka që është të thjeshtë. Historia për tje botës e mushëm e tilë, që ko kemi klasë politike, dashur Elisa, që ka 32 vitën pushtet, 33 vitën pushtet, që rrinë qeverisje. E dini ju që Britania ka ndëruar 8 kryeministra, disa lidera opozite, Italia 7 kryeministra, disa lidera opozite për 10 vitë fundit. Po, ne ndërkohë jemi në stagnacion edhe nga opozita, si s'kemi ndruar. Pa tjetër, shiko, kriza këtu është e gjithanshme, por krizën sot po e përjeton shumë rënd opozita. Qeveria është një krizë të thellë, e cila nuk shfaqet, sepse kriza opozita ka bërë që të mos shfaqet. Por kriza në qeveri është më rënd, sepse ajo prek edhe më rënd jetët e njerëzve. Gjithsesi, ato që bën opozita, duke mos diskutuar projekt buxhetin në 2024, që është shumë e rëndësishme, dhe nga ana tjetër, duke dalë në deklaratë për mediat, kam këtu i referohem zotit Bardhi, pas seancës që zgjati 5 minuta dhe u votua në Parim projekt buxheti me 73 vota, ai tha do t'i shërbejmë interesit të qytetarëve. A ishte ajo skenë që ne edhe shohim në këto momente një shërbim në interes të qytetarëve apo
kundër ta duhet të ndodhte. Noam Chomsky, një nga politologët më të mëdhenj të botës, një akademik i madh botëror, gjuhëtar, studiues i shumë fushë i filozofisë politike, thotë që për politika të tilla si ne, si vende të tilla, çfarë thon politikanët për mbysi? Thotë ai po e bëjnë për popullin, e bën kundër popullit. Thotë Rama po rris paret për njerëzit, po e bën për veten e vet. Thotë Rama po rregulloj shëndetësin, po e prish shëndetësin. Thotë po vendosën rendin publik, po prish rendin publik. Pra edhe kjo zotit Bardhi. Thotë ai po bëj për popullin. Vetëm për popullin nuk është duke e bërë. Është sigurt fare. Është e sigurt 100% është postulat. Është e vërtetuar katërcifrisht. Kjo që e bën për popullin do kishte kuptim vetëm në vende shumë demokratike. Në vende jo demokratike, ata që sharrosen, që zihen, që therren, që vjedhin, që presin, që shajnë natë ditë, nuk e bën kurrë popullin. Se po ta kishin bërë për popullin, do kishin bërë dje për dje për dje, s'do ishte kjo gjendje sot në Shqipëri. Pra, nga që s'e kanë bërë për popullin dje, s'e kanë bërë për dje, s'e kanë bërë në 20 vite, sa kanë aty, Bardhi ka 7 vite, 6 vite, nuk mund ta bëj sot për popullin këta. Pra, nuk, pra merja atë që thon, edhe unë ftoj edhe gjithë publikun. Teoricianët e mbledh politikës të thon, në vende si ne, çfarë thon merri kthej përmbys. Çfarë thot Zoti Rama përmbys? Thot pa rregulloj këtë punë për Shqipërinë, po e prish për Shqipërinë. Thot du paqe, do luftë. Thot du të luftoj korrupsionin. Nuk do të luftoj korrupsionin, por ku do ta thelloj korrupsionin? Thot Zoti Bardhi po e bëj për hallë të popullit, nuk të rigjim. Po e bën pikësh për të kundërtën. Vetëm për gjëra të tjera. Gjithsesi, një gjë që ishte vizuale, u duk se Zoti Bardhi sot u kujdes goxha që të kujdesej ashtu sikur se duhej për Zotin Berisha. Që të mos përplasim me gardë, tani shiko, dhe kishtat të legitimitetit tani shiko, në zjarë ndezje. Këto janë aspektet... aspektet ka marrë një garanci Zoti Bardhi, mendon? Shiko, këto janë aspektet komike mëra tragjikës. Në partin e Zotit Berisha, në grupin politik Zotit Berisha, unë e themi ke qarët madhe, më thonë drejtën nuk du të fasfarë për të gjëra, po është qështë publikë, është një publikë dhe nuk është se mund të shmanget. Aty, për pos këti tragjizmi që është kriza e madhe që nuk kanë parë dot kur problemet e veta gjatë këtyre kohës si duhet ta zgjidhin, ka një luftë e egër mrena, shumë të egër. Bile, kjo është shumë e dhimbshme. Bardhi me Berishën. Sepse Bardhi me Nokën, Bardhi me Vokshin, Vokshi me Nokën, Vokshi me Vogël, pa gjithë njëjtë, sepse ata dinë shumë mirë që ata të gjithë po presin në një mënyrë si disa grabitqar që drejtuesi në këtë rast të Berisha të përfundojë politikisht, edhe mbi përfundimin e tij këta mund të kapin çfarë mund të kapin. Kështu që këta të kapin çfarë mund të kapin. Këta duhet që të shfaqen si skifter me njëri tjetrin kundër Ramës, sepse e kemi thënë një herë që lufta midis palëve në këtë rast nuk ekziston, është luftë brenda palës. Brenda palës po shfaqen si luftë mes palëve në mënyrë që këta fitojnë luftën brenda palës. Pra Zoti Bardhi sillet në këtë mënyrë që të mundi kundërshtar me analizën politike. Zoti Bardhi ka një arsye vetëm për këtë. Të mundi kundërshtar vetëm rreth Zotit Berisha asgjë tjetër. Me mirë kuptimin tënd, shkojmë pak tek Ermal Via lihet në fuqi masa për Ilir Beqen. Jemi rikthyer sërish në studion e Tirana Live. Zoti Zekthi, duket sikur edhe sot gjatë seancës së sot me Zoti Berisha bëri luftën e tij, ndërkohë që duhet të ishte diku tjetër para spakut për sa i përket asaj që është vendosur që në kryet herës, le të themi duhet të ishte paraqitur këtë të hënë orën 10 aty. Shikoj, unë lidhem me këtë çështje në apo spakut, nuk i shikon të lidhura domosdoshmërisht me njëra tjetrën? Mund të jenë të lidhura. Atë që ndodhi sot aty që po të bëjë një analizë për të, patjetër që mund të jenë të lidhura. Unë di këtë gjë që Prokuroria Speciale SPAK, sa do që të pengohet, vënohet, dhe është penguar dhe është vënuar shumë këto 5-6 vite, se është viti që nga 2016 është viti bia i viti 6, i formë mënyre që reformën dhe si ka marrë një lojë jetë, ajo nuk do pengohet kur dhe të gjithë politikanët e lartëshqiptar do verifikohen nga SPAK-u për çfarë kanë bërë këto 30 vite. Kjo është e kotë të mendohet se nuk do ndodhë. Është e sigurt që Zoti Rama, Zoti Berisha, Zoti Basha, të gjithë, Zoti Meta, me radhë, ministrat, do verifikohen nga SPAK-u. Kjo nuk ka diskutim, është e kotë. Ishte, do ishte, edhe kështu duhet jetë. Dinjitoze që kushdo ta bëjë të lirinë vet. Mos pengoj asgjë, as mos bëj deklarata politike siç bën Zoti Beqa për reformat e mëdha të shëndetësisë që ka bërë ai, të shkojë atje thjesht për gjithë atje. Kushdo që merret në pyetje apo në hetim nga SPAK-u ka vetëm një detyrë për të bërë, vetëm të shpjegohet para spaku, nuk mund të shpjegohet më para njerëzve. Kjo është e drejta. Kështu që mendoj që Zoti Berisha, unë do doja ta bënte këtë gjë, do doja dilte pafajshëm, shpresoj dali pafajshëm, të shkonte në mënyrë dinjitoze të mos i hyjnë këtyre mohabete. Këto pastaj që spaku i korruptuar apo i pakorruptuar, spaku mund të ketë shumë korrente brenda, mund të ketë shumë duar që duan ta pengojnë dhe ka padyshim, dhe dora kryesore mund të jetë dora e qeverisë, por spaku thashë herë në tërsinë e vet është një reformë që është një institucion që përkrahet nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, janë ndoshta entitetet e vetme që mund ta shpëtojnë Shqipërinë nga kjo lloj humbelle
e të mbershme korruptive të rëndë dyveçare e klasë politike shqiptare. Kështu që edhe gjithë e dinë që edhe Beja edhe Shebaja janë më të besueshëm se politikanët tanë, edhe Beja edhe Baja janë më edhe Beja edhe Shebaja janë më të ndershëm se politikanët tanë, kështu që sado që ka probleme SPAKU, SPAKU do të verifikojë gjithë në fund fare, do dalë vërteta. Nuk besoj që SPAKU do i bie më qafë njeriu kot. Kjo është e sigurt fare. Pra, ju thoni a është lidhur apo jo? Mund të jetë lidhur, nuk do të vi fare këtyre gjëra. Unë gjykoj veprimi politik Zotit Berisha është veprim i pallogjikshëm që ditën e parë, që në 9 shtator i pallogjikshëm. Ka qenë dhe bolshevik, ka qenë dhe i pakuptim, nuk do prodhonte kur rezultate dhe nuk ka mundësi të prodhojë rezultate. Është e kot, është postulat edhe kjo. Çdo njeri që di sa do pak histori politike e di që lëvizjet e tilla nuk fitojnë kur. Aq më tepër kushtet dhe asaj gjë është Zoti Berisha. Ka dhe gjë tjetër, partitë e djatha, kjo nuk është e djathtë. Kjo është çështja unë këtë shqetësim kam themelor. Por mua nuk do ishte asoj shqetësimi sikur kjo të ishte një forcë politike e majt, fund fundit e majta e kamera natyrës vetë dhe brenda ADN-së vetë sillen në këtë mënyrë. Partitë e djatha, lëvizjet e djatha, forcat e djatha, njerëzit e djathtë ndallohen nga kujdesi, nga prudenca, nga maturia, nga vetë kufizimi i thellë. Edhe mund të bërë ku thoshte që një djathtë, aq sa ka pasion për pushtet, aq i vendos pranë nga vetes. Pra aq shumë e kufizon veten. Kjo është thelbi i djathtë, imagjinata morale, pra e djatha sillet në mënyrë të tillë, siç do donte libri i shenjtë, Bibla apo Kurani, varet çfarë beson ai, po ti i djathtë. Kjo është e djatha. Nuk djeka djatha ta olina, nuk vetë djatha flakadan dhe zjarë. Ja, sili, me të vërtet nuk ka nësi lidhë me djathën. Tjetra, bota një lëvizje radikale, pa dyshim politike, edhe në shumë njësë rrasë janë të mira, por lëvizjet radikale kanë qëndrime radikale. Si kuj që sa po pamë ne për shumull, prezidenti i Argentinës, Milei, i cili tha që do zhduk bankën qëndrore, do e bëj dolarin monedën kombëtare të Argentinës, do bëj një prokurori tjetër, pra ka ide komplet radikale. Pra radikalizmi nuk është djeg me zjarë, është ide politike. Tani pas këtë që ndodhë sot, tani Zoti Bardhi dhe Zoti Berisha, qa ide politike radikale kanë? Asi ide politike radikale, që dhe bëjnë ta? Thu një gjë për reformën, që për thonë? Nuk është ide radikale nësë zjarën në parlament. Ide radikale është thoi që, ku di unë, do heqë taksat fare. Ide radikale është thoi që do i rrisë taksat 70%. Ide radikale është që do bëj arsimin falas. Gjithë si matë që ndodhi sot, a ka më pretekst pas asaj që ndodhi sot, kur edhe projekt bugjeti u miratua në parim, për të bërë këtë luftën e veçpallur e pretenduar utopike nga opozita në parlament. Nuk është puna ka, këto janë lëvizje që ka qenë njerëzore. Se kanë thënë që do ta përshkallëzojmë dhe është e njëmita herë që e dëgjoj. Qenia njerëzore ka shumë raste. Ka shumë raste ku zhvillon zgjedhje veçkatruse. Edhe organizatat politike, edhe organizatat ndryshëm, edhe grupet sociale mund të zhvillojnë zgjedhje veçkatruse. I zhvillojnë edhe këto vin duke u thelluar si puna e njeriu që pi alkol. Ai e di që i bën dëm. Pi edhe bëhet i alkoolizuar. Tani ka hyrë në një rrugë pasgjithja. Po padyshim. Okay. Kjo nuk për mua nuk ka diskutim fare. Ka qenë që ti, ka qenë e tillë që në datën 9 shtator kur nisi të bësh lëvizjen. Ajo në lëvizje, ai nisi në atë moment ka qenë e paarsyeshme, e palogjikshme. Për shkallëzim do të ketë apo çfarë? Po nuk kanë nuk kanë fuqi. Shiko, e di pse kjo në parlament ndodh nga pafuqia. Po të kenë fuqi, bën protest me 30.000, 40.000, 70.000, 100.000 veta dhe bllokojnë parlamentin. Po atë e provuan me. Po pra, pra, të quajtur pra, pa fuqia, pra fuqia e vetme është të hyjmë dritaret e parlamentit dhe të nezim i zjarr. Nuk ka asgjë më shumë se kaq. Pse sepse nuk kanë fuqi, sepse nuk ju shkon fjala, sepse njerëzit nuk i besojnë, sepse janë pabesueshëm edhe jo se është faji njerëzve. Njerëzit e arrin ta kuptojnë, shikoj, Zoti i ka pajisë njerëzit me inteligjencë artificiale, më falni kështu emocionale, pra me se është mod kjo inteligjencë artificiale, pra me inteligjencë emocionale. Që do thotë që çdo njeri parësisht është bujk, është bari, është inxhinier, mësues punëtor, çfarë tjetër ai e kupton kur tjetri gënjen apo jo. E kuptoj. Shumë shkurtimisht, Zoti Basha dhe deputetët që janë mbështesin atë sot nuk ishin në parlament, megjithëse ditën e premte kanë propozuar 8 amendamente lidhur me projekt buxhetin e 2024-s. Pse? Po, shikoj, është shqetësuese për gjithë, nuk sepse nuk pati seancë, nuk pati parlament, unë nuk e di çka ka menduar Zoti Basha. Po, fakti që i ka propozuar, ato janë çuar në komisione, do të diskutoheshin, do të diskutojnë seancë. Kjo nuk ndodh dot. A do njëra palë opozitës bën sherr, tjetra nuk paraqitet fare. Para ti para Zotit Basha, mira apo keq, nuk i hyj fare këtyre gjërave. Mendon se, edhe ka thënë që lufta politike e egër në Shqipëri nuk bëhet për qëllime sepse dyja palët kanë një lloj mbledhje i natë për sherrin njëri tjetrin dhe kanë hallën e njerëzve, bëhet sepse dyja palët apo treja palët sa janë këto, kanë problemet e veta me sistemin e drejtësisë dhe treja palët
nga ky lloj maksimumi drejtësisë kërkoj një situatë destabilizuese. Dhe zoti Rama, po do zoti Rama ja jep atë komisionet. Po nuk e jep sepse po t'i japi përjetë kauza. Po, pra, publiku mund të ngrejë dhe pyetjen ze kthit nëse do bëjmë avokatin e djallit që këto 8 amendamente sa seriozisht i kishte Partia Demokratike, pra shkosa nuk shkojnë në parlament për t'i propozuar këtë. Mund ta ngrejë me të drejtë publiku edhe ka të drejtë ta ngrejë. Patjetër sepse se edhe unë thënë ora mos e bëri kot. Po mund ta ketë bërë dot kot, nuk e di. Unë di këtë gjë që se tash nuk hym dot në zemrën e Zotit Basha, apo në menin e Zotit Basha. Ne jemi të detyruar të gjykojmë aktet e jashtme. Aktet e jashtme janë disa propozime. Pra ju po ju vini re që unë nuk gjykoj as qëllimet e Zotit Basha, se nuk i di qëllimet. Unë po bëj analizë politike. Zoti Basha ka bërë disa propozime që mund të jenë të arsyeshme. Por ato ai nuk mund të shkojë në parlament të diskutojë sepse aty ka një luftë. Pra ata që dominojnë parlamentin, Rama dhe Berisha, edhe Meta dhe Bardhi. Opozita e vërtet Zoti Basha. Opozita e vërtet. Zoti Basha është një pjesë opozite, nuk mund të themi opozita e vërtet. Ai është opozita e që i duhet vendit, po jo e vërteta. Sepse opozita duke praktikuar seancën e sotme. Shiko, duhet të jemi realist. Një fluks të rëndësishëm opozitar ka Zoti Berisha, kjo nuk mund të mohohet. Ai që Zoti Berisha është pa logjikshme, e parasysh nuk shoh okay. Sekondi. Do vi duke u prish, duke u rrudh, nuk i duhet Shqipërisë. Por jo se nuk ekziston si faktor politik. Okay. Zoti Basha mund të jetë edhe më i vogël se ky, por është opozita që i duhet sepse përfaqëson legitimitetin e qartë. Juridik dhe moral dhe atë që i duhet i vendi mendoj unë. Të falenderoj shumë. Faleminderit juve.